Ta gëzoj ditëlindjen. Sa të gëzuar, shi sa të gëzuar që janë për ditëlindjen e komandanit. Shi sa të gëzuar që janë. Doja nga ana njerëzore t'ju uroja ditëlindjen kryeministrit të Shqipërisë. Gëzoni, gëzoni. Dhe ti kujtoj kryeministrit një nga këngët e mia të preferuara të fëmijërisë, Globi rrotullohet, dhuratë për ditëlindje. Problemi është se unë dua t'i ndroj fjalët të kësaj këngë sot dhe të them krevati rrotullohet ose ata të tre rrotullohen krevat. Ju rrotulloheni bashkarisht në krevat dhe doni të na përfshini neve në lojrat tuaja të krevatit, në kurrisë të shqiptarëve. Juve keni njerëz të korruptuar mes grupit tuaj parlamentar dhe flisni për reformën në drejtësi. Juve ju kanë dalë përgjime me emra dhe flisni për drejtësi. Në këtë kontekst, më lejoni që të shpreh mbështetjen time të plotë si antar i Komisionit për Reformën Zgjedhore ndaj kërkesës së deputetit Alban Zeneli në emër të grupit demokrat javës së kaluar për shkarkimin e zotit Damian Gjiknuri nga bashkëkryetar i këtij komisioni. Nuk futem në fajsin e ndonjë deputeti. Me këtë le të merret drejtësia dhe institucionet përkatëse. Por moralisht nuk shkon, ndërkohë që ne si opozitë e bashkuar në këtë temë, për sa i përket sistemit të ri zgjedhor, nuk shkon moralisht që bashkëkryetari i këtij komisioni të jetë një person emri i cilit është lakuar në përpërgjime dhe përflitet për ndërhyrje në të drejtën e zgjedhësve për të votuar të lirë dhe të barabartë. Në këtë kthimin që i keni bërë ju dekretit, në fund e ka shqyrtuar Komisioni i Ligjeve, kryetari Ulsi Manja. Ulsi ndjes, por edhe emri yt është lakuar.